Faton Peci e kall atmosferën kur ka ni që Memli Krasniqi dha dorëheqje. Ngone. Opa! Kalle, Faton, kalle. Edhe të e bon kështu me gishta, cak, cak. Ngone, ngone. Po çka deshta me thonë unë tash, s'e kuptova pse ka dhonë dorëheqje pa i s'a konë kurrë kryetar, na veç e kena thonë kryetar qashtu, se kurrë kryetar s'a konë se dosh me dhonë hiç dorëheqje. Aj, nashta krejt i ka pos, ama veç kryetar s'a konë në burë. Ka mujtë hiç mos me dalë në televizor, mu largu qashtu, pse a ka vetë nakush, për zotin, e ka vetë nakush Memli Krasniqin, mendimin e tina, shka thet aja, pa ja, bre, burr. Pa njëjtë LDK-në, atë Hamamgjikën, edhe Memli Krasniqin, këta s'janë vetë kurrë. Osh pram në emision, Hamamgjiku theke do të marrëm masa, po do të presim hala. Se hala nuk ju ka ardhë urdhni prej Skenderajt LDK-së çka me bo. Se dihet për LDK-në vendos Skenderaj, për PDK-në vendos Skenderaj, këta veç kryetar s'janë. Këta dy po ju garantoj që nashta s'e di sekretar me e thonë, pa sekretar s'janë. Se për kryetar kurrë s'janë konë, as nuk kanë me konë hiç kurrë. Hiç, bosh hiç kurrë. Ata në të mënuar më bo bashkë sa dush. LDK-ja, PDK-ja. Ama njëherë për njëherë as LDK, as PDK kryetar nuk kanë. Kryetar, veç një kryetar e kanë në Skenderaj që atje ai i ngrej për veshi këta krejt, vin, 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 të poshtë përpjetë, se jo bre këta. Ani, tha, do të me kon Memli Krasniqi, tha, do të me kon, tha, kandidati për kryeministër, tha, do të me kon edhe kryetari i partisë. Tash po dojnë me marrë në qafë edhe Bedrijen. Pa i hupi para 2 mujve, 3 mujve. Të ju, në qoftë se keni një ide me shti një kryetar të ri, një diçka të re me pru, se Bedrija hupi, Memli hupi, tash, unë e kam një propozim, po nuk e di sa ja vlen, për me qu 27% besoj përveç Ramiz Lladrovcit, PDK-në kërkush nuk mundet me qu përpjetë, se ka marrë të porzën. Nuk ka kush që nal. Ramizi besoj që mundet me qu deri 27%. Edhe ai ma nalt s'mundet. Edhe pse kam shumë dost e, e përkraj shumë, a di? Po deri 27% se ai është vetvetja. Një njeri që kur fol si Ramiz Lladrovci, çdo 3 muaj ditë e len një fjalë për 400 vjet që kanë më fol fjalët e tina. Tash mirë e keq, po fjala, fjalë që i len ai, i len për 400 vjet të ardhme, kur fol Ramiz Lladrovci. I vetmi njeri që mundet me ngrit pak, për shembull PDK-n është Ramizi, se për tjetër kush, vallaj, te poshtë mund me qu, ama përpjetë, Nuk besoj. I pashë që kishin qitë përherë do emna kush mundet me kon Abelard Tahiri. Abelard Tahirin 7% e bjen përnjëherë. Bedri Hamza mundet me majt qato ka 20%. Këta tjerët, kur i pashë do emna, Ganimeti Musliu 6%. S'di kush ke tjetër, edhe një ke, s'di kush ke. Edhe ai 4% e bjen. Amo Ramizi besoj që e kish qu dhe 26-27% e kish qu PDK-në. E i vetmi njeri në Kosovë që është i drejt për drejt, është vetvetja, a është në televizion, a është në stadium, a është në kafe, a në restorant, a në shpi. Ke ku ke, ai është origjinali. Nuk është ai falsi që kur e sheh në televizion e thu, a e nin, shpirtnisht e nin që tu rrejt. Ai nuk din, ai nuk ka filtera. Ai që ato si në televizion, si në shpi, ai njëjtën ta thet. Nuk i hanë palla për njeri gjallë. E për me hec, në qoftë se ngoni deputetin një të PDK-s, bane Ramizin kryetar të partisë, ai besa bes e shkurton do lidhje që janë prej kryetarllakëve që janë një 7-8 për masa nina, edhe ky për me ba kryetar, se tina nuk janë se ky nuk e ngon kërkonin, se ky është taman adina se i përngjan pak Albinit, adin, është njeri që reziston, nuk është digin, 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 Së është si si Pevaçica, nuk është në gjendje tri fjalë me lidhë në televizion. Ramizit kallë. Nëse, ju e dini, ju bani shka doni, po veç e dhash si mendim se është punë e juj. Se për qësi si mebli që i bini kryetar tjetër, pff, nuk e di dhe ku mundi me shku ju. Dhe në 12% nashta, 13%, s'besoj që mund me shku ma nalt. I vetmi njeri, po e garantoj, i vetmi njeri që mundet me qu PDK-n 26, 27%, ka mundësi e 28, 29, është Ramizi, se është original. Ai nuk ka kopje, ai s'ka filtera, ai s'ka kurgjë, ai është gjithmonë 24 orë edhe në telefon e kini një kur ta thirrë dikush, ai është i njëjti. Si është me mu, si është me ty, si me atë tjetrin, si me gjithkonin, ai është nishi për PDK. A në qoftë se do një me ra në 12%, tash mundi me zgë kanë do një, po keni kujdes se Fatoni se nal valën edhe një 70 vjetë, a ju sakaton Fatoni. Qysh ju sakatoj në Mitrovicë, tash ju sakaton në zgjedhjet nacionale, aj, aj, fort ish, aj s'penal ke valën, heq veç të këcy për rike. A më ka habit krejt, shumë i fort aj. S'po foli për Albinin, se me fol për këto, kjo jo kallë krejt, po Fatoni, aj, çka e marrën? Se jo, për, për Albinin s'po foli, se Albini, pff, aj është pejgamber është për juve, jo, jeni largë atina. Nëse po e përshëndes PDK, inshallah bani ma mirë, e gjani në kryetar më të mirë, pak hajgare me juve, më ju bon pak më shumë nervoz, po jo ka përcen, nuk është problem. Mas 2-3 dite, qetësohej. Edhe kryet zgjedhjet Mitrovic pajtoj me humbjen e ne, pajtoj me humbjen e kryetarit dashën që keni pas që dha tërheqje, pajtoj që Albini e ban qeverinë, pajtoj që i hopni zgjedhjet, edhe ma mirë relax, se për me jeni në depresion. Jo që montoj kë Albin që i krejt. Edhe mu ka njerë për m'vjen inati qysh për jo mundësht. Se s'po kam qef me mu që kaq keq. Po Albin, shka me bo? S'mune me ndryshu Albinin. është qa që është.